Vazdojmë tutje programin e mëngjesit. Një mirëmëngjes për gjithë ju që tash më jeni zgjuar dhe po shoqëroni me emisionin tonë. Është koha për bisedën me mysafirin që kam dëftuar në studio. Siç ju kam lajmëruar edhe në fillim të këtij emisioni, ne sot do të flasim për nismen e organizatës qeveritare INPOM, e cila ka lansuar fushatën sensibilizuese me titull Tie Vendimarrës. Detajet në lidhje me këtë fushat dhe qëllimin e saj do ta mësojmë përmes menaxherës së këtij programi në INPO, Valentina Abazi. Valentina, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mëngjesi, mirë se ju gjeta. Për t'i paralajmëruar të gjithë shikuesit, se këtë bisedë mund të ndiqni drejt për drejt dhe përmes faqes tonë në Facebook, programi i mëngjesit për e ditë të mbarë. Valentina, thash se fushata sensibilizuese Tie Vendimarrës ka nisur gjysh ditën e hënë. Nisur nga titulli kësaj fushate, na bënd kuptojmë se jeni duke punu na drejtim për gjithë opinionin se si duhet t'jenë në qendrët vëmendjes, në përdëgjime publike, se përket qeverisjeve lokale në qofë se nuk gaboj. Konkretisht, me qëfar ideje është nisur kjo fushate? Pra në kuadër programit për qeverisje të mirë, organizata jonë INPO ka filluar fushatën Tie Vendimarrës nga data 6 shkurt. Ky program është i financuar nga projekt e vlenë teksohet për promovimin e shoqërisë demokratike, i cili është i financuar nga zyra zvicrane për bashkëpunim Kosovë dhe Ministria e Punëve të Jashtme të Danimarkës, ndërsa në Kosovë është menaxhuar nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri Civile. Fushata sensibilizuese, siç punë e INPO-s është monitorimi i dy komunave, komunës e Ferizaj dhe Acuaj të Prishtinës. Vetëm të dy komuna janë? Monitorojmë. Ndërsa fushata është gjithashtu ka shtriri në këto dy komuna. Do më thonë, qëllimi i kësaj fushate është sensibilizimi i qytetarve për rritin e pjesëmarrjes së tyre në proceset e qeverisjes lokale. Pasi që gjatë monitorimit, organizata jonë ka vrejtur që numri i pjesëmarrjes së qytetarve në këto procese është i dobët. Do me thonë, nuk kemi ndarë të kënaqër kur ne kemi shku dhe kemi monitoru dëgjimet publike apo takimet me kryetarin e kështu me radhë, ndërsa dhe kemi pali numër të vogël. Sa herë një bëjnë të takime në për komuna? Takimet me kryetarin bëhen dyherë në vjetë. Është së paku është iftuar të mbaj dyherë në vjetë, mirë po si pas nevojës saj mundet me bëhe dhe më shumë, ndërsa takimet dëgjimet publike mbahen, do me thonë, kur bëhet planifikimi për buxhet, ftohen qytetarët edhe me pa ku ata ka nevoj ma shumë e investu, ndërsa gjë që cila shumë e rëndësishme për qytetarët e gjitha qyteteve, mirë po ne kemi pa që qytetarët nuk po marrin pjesë në këto dëgjime. E pse jeni fokusu vetëm në dy komuna, Ferizaj dhe Prishtina? Për shkak se INPO monitoron vetëm këto dy komuna, dhe kemi shtirje tash për momentin në këto dy komuna dhe kemi vendosë që me i banë këto dy komuna. Me që ka rezultu jo kënaqëm pjesëmarrja e qytetarëve në për këto dëgjime publike si që përmendët dhe ju. Tash që keni njësë fushatën për sensibilizim, qëfar mekanizma për përdor një, qëfar forma për përdor një që për me vedisu apo për me përmirësu gjendje në qofë se veqë? Fushata është duke u realizu në përmjet takimeve me qytetar, shpërndarjes e broshurave, gjdo dit në të dy qytetet është ka bëhet shpërndarja e broshurave, mirë po në përmjet kësojna nuk podojmë vetëm i adon një cop letër edhaj me ledzu broshurën, mirë po dhe me zhvillu bised me qytetarët, një u tregu vazhdimisht atyne se qëfar drejta ju garantohen atyne me leqë edhe si ata mund të i shfrytëzojnë a drejt. Gjithashtu, përveç takime me qytetarë, ne jemi duke realizu takime edhe me përfaqësues të bashkësive lokale në të dy komunat. Gjithashtu, kemi shtrirje edhe në rrjetet sociale, me video animacione, cila po benoj aktivitetet tona vazhdimisht po publikohen edhe në këto rrjete, pasi që ka shikueshmëri edhe më të madhe. Qësh është prit prej qytetarve kjo nismë? Prej të hanës, dërim tash, gjatë takimeve me qytetar, po shohim që qytetarë tonë janë shumë të interesun për këto drejta, për cilat fatkecisht një shumicë e tyne edhe nuk po i din që i kanë. Ndërsa, disa prej tyne pëndohen shumë të kënaqen me informacionet cilat nga për cilin në përmjet kësoj fushate, disa tjerë janë shumë gjëgënym,
prej institucioneve qeverisjes lokale e kështu me radhë. Mirë po, këto materiale përmbajnë mekanizmat ligjor cilat i orientojnë qytetarët për të avokuar për problemet në me cilat ata balafaquen gjithë dhe, cikur për shembul broshura përmbajnë mënyrën se si ata mund të bojnë një peticion për ndonjë problem cilët ishtë të në lagjën e tyne, apo si ata mund të propozojnë regulora apo iniciativat të ndryshme, qasje në dokumentet publike, e kështu me radhë. A, po vreni ndonjë sinjal që ka interesim për qytetarëve që ta shëtrutit do të marrë këtë punë shumë seriozisht me shku, me u drejtu të organet kompetente, me dokumenta, me vrejtje, me kësolo i gjanësh? Dërim tash, gjatë bisedave, kemi vrejt entuziasm për një numërit të qytetarve dhe kemi po që ata ndoshta më herët e kanë ba një kërkes për qasje në dokumente publike, mirë po nuk e kanë ditë nëse kjo kërkes është e drejt e tyne dhe kanë të regu që nuk kanë marë përgjigje apo arsvetim pëse nuk kanë marë përgjigje e tashti po reflektojnë ato që kjo ka drejt e jemi dhe tashti mui me shku dhe mua në ku nëse një drejturia apo komuna në këtë rast nuk jo është përgjigjur. A keni pas kontakte edhe me zyrtarët e komunave? Konkretisht të dy komunave që ju kemi monitoru se pse nuk ka qenë një qasje e knaqshme me qytetarët për problemet të tyre? Për fillimin e fushatës, si kemi kontaktu dy komunat, zyrat për informim, ku kemi kërkuar bashkëpunim nga komuna e Ferizaj dhe asaj së Prishtinës, e jënë shfaq të gatshëm për me ndihmu që me promovu edhe ata fushatën, pasi që kjo që ka jemi ne duke promovu edhe jemi duke tentu me arrit, është një gjatë që komuna e promovon vazhdimisht, mirë po sa ka efekta jo. Arsyeja pse ndoshta qytetarët nuk marrin pjesë në këto dëgjime, është edhe pak promovimi i dobët i komunës, ose mënyra jo e rregullt e komunës për me i informu qytetarët për këto dëgjime publike, edhe përveç një njoftimi që komuna e bën në vefaqe, apo në objektin e komunës, mendoj që komunat duhet të promovojnë rëndësin e pjesëmarjes, e jo vetëm datën dhe orën dhe vendin ku ka me mbaj këto dëgjime publike. Të mbaj takime me qytetarë mbi rëndësin e këtyne dëgjimeve publike, apo mbi rëndësin e kërkesës e qasjes në dokumente publike, kështu me rëndë. Apo informacioni mendoj se duhet jetë më afër me qytetarët e jo në përpasis, pikresht, nuk është ajo vediaq, a që ngritur me hullumtu në vefaqet komunës të shosë se mu s'ka këtë javë në i dëgjim publik ose të shko të shotit dire e komunës ose diçka e tjilë. Po, se tashti edhe gjeneratat matë vjetra nuk kanë një urim me këto metoda teknologjike. E kjo është arsyeja pse na kemi fillu fushatën sensibilizu se për me qenë ma afer qytetarve, për me dëgju me marë informacionin prej dorës të parë prej qytetarve dhe me pa pëse ata nuk po marin pjesë ose pëse marin pjesë edhe cila është arsyeja edhe cilat jënë të mirat e krejtë këtyne do me thonë këtyne mekanizmave. Me cilat fokus grupe po punoni më te për ndoshta jo moshe e mesme është? Nuk kemi ndo një target të veçantë, po munohemi mi marë prej grupeve të ndryshme, që ufshim pleqë, cilt më të moshuar, do me thonë, cilt mu i me thonë që jenë pak ma dëshprum prej qeverisjes lokalen, dërsa gratë po shfaqin interes matë madhë, gjithë që neve po na pëlqen shumë, dërsa të rritë jenë shumë pak të informuar saj përket këtyne drejtave cilat ju garantohen atyne me legjë. A po ju intereson kjo si fushat të rive? Shumë po ju intereson. Gjatë bisedave tyne, me ta ne po shohim që ata vazhdimisht po intereson me pyetje, gjithashtu edhe po kërkojnë kontakt të organizatës ku ata mund të na adresohen neve edhe për më shumë informata drejt këti procese. Dhe kjo neve po na bën me undi shumë mirë, pasi që njëri prej qëllimeve është edhe kjo, që na me mba
një lidhje me qytetarët dhe me i drejtu ata drejt zbatimit drejtave tyne. Okej, sa kohë do tjetë e hapur fushata? Fushata do tjetë e hapur gjatë muajit shkurt me aktivitete, mirë po impo nuk me ndonë ndalit vetëm për gjatë një muajit, pasi që kjo është punë e jonja, dhe pas fushatës do të vazhdojnë të mbajmë kontaktet me qytetarët ku dhe ti, do me thonë, ti orientojmë ata që me marë sa ma shumë pjesë në proceset ndryshme të qeverisjes lokale, cilat ata kanë drejtë për. Okej, me që kjo fushat do të përfundoja, do të keni të hapur ndër një web faqe, ndër një kontakt për me rritive sociali, me qytetarë që mundri me informu, edhe për projekte tjera, apo për rezultatet që ka sill kjo fushat, apo për diçka inkurajuese në këtë drejtim që ata tjenë më sy hapur për atë qëfar u takon? Po, gjatë impo ka shtrirje në gjitha rjetet sociale, gjithashtu ka dhe web faqe në saj, ku vazhdimisht publikon aktivitetet, aktivitetet organizatës, ndërsa edhe pas fushatës ne vazhdimisht do t'i informojmë qytetarët. Një gjatë tjilë e kemi ba dhe para se me fillu fushatën, qoftë për dëgjimit publike, qoftë me inkuraju ata me arë në dëgjimit publike, pasi që ato po organizohen për qytetarët, kështu që edhe pas fushatës do të tregojmë një rezultat fushatës, një mesatarët me të regu një opinion general të asoj që a kemi mujtë me nëzirë prej qytetarëve, edhe me ju të regu atyne edhe njerës e cilat janë të mirat, do me thone, e procesit vendimarjes në procesit lokale. Oke, këto rezultate besoj që kemi me i panë web faqeve se duke për cilë aktivitetin e juje dhe ju ndosht të bashkëpunoni edhe në me media në të drejtim. Po, pa tjetër. Unë ju falenderoj, Valentina, që keni qenë pjesë e emisionit tonë, punë të mbarë dhe sukseser të projekte dhe projekte që i keni përpara. Faleminderit shumë.